Lajmi trisht, COVID-19 i merr jetën një tjetër mjeku të njohur shqiptar. Një tjetër mjek ka humbur jetën në vendin tonë si pasojë e COVID-19. Doktor Bardhyl Beqo pas një betejë të gjatë me virusin mbylli syt për gjithmonë dje. Mësohet se doktor Bardhyl Beqo ishte i shtruar prej disa ditësh, prej disa javësh në spitalin Shefqet Ndroqi ku ndodhej në terapi intensive. Dy ditët e fundit kishte shfaqur përmirësim në gjendjen e tij shëndetësore dhe dje po përgatitej të dilte nga spitali, por fatkeqësisht humbi jetën papritur. Lajmin e hidhur e kanë dhënë familjarët e tij. Doktor Bardhyl Beqo, në fillimet e karrierës së tij ushtroi profesionin në qytetin e tij të lindjes në Ersek dhe prej vitesh punonte në Tiranë.